Nuk ka përmirësim të situatës nga përmbytjet në Shkodër. Endevjojnë të mbeten 1.100 hektar tokë përmbytur në njësinë administrative Ana e Malit. Ujësillësi oblika një është jashtë funksionit. Në rrugën e Obotit po operon një mjet i kalueshmërisë lartë së bashku me 4 forcat e ushtrisë. Në bashkinë Vaudejës, uji ka rrëmbyer 12 shtyllat e tensionit të lartë, ndërsa oshe e bën me dije se po merret me zëvendësimin e tyre. Po ashtu, nuk ka energji elektrike në njësinë të mal dhe shlak, si pasojë shirave ka rrugë rurale të bllokuara dhe rrëshitje gurësh e dherash. Argjinatura në krahun e majtë të urës së Gjinajve në njësinë administrative Vig Mnele është drejt shembjes. Edhe në bashkinë e Pukës vijon të ketë reshje të dobta borë, ndërsa në rrugët rurale vijon të jetë situatë njëjtë me energjinë elektrike që ka ndërprerje të shumta. Aksi Tamar-Vermosh ka patur reshje të vazhdueshme dëbore, ndërsa në aksin Bogë-Theth reshjet e borës kanë vazhduar gjatë gjithë natës. Akoma nuk është ndërhyrë në zonën e orteqeve, pasi vazhdojnë rrëshqitjet e dëborës, ndërsa momentalisht është e rrezikshme ndërhyrja.